Gravet Kamzës, shefi i qeverisë ju foli me gjuhën e shifrave për të shpjeguar se pse kur bëjnë pazarat e përditshme, paguajnë shumë më shumë. Bombat bien në Ukrainë, por faturat e energjisë futen në nderën e çdo familje. Doli shifra e fundit e inflacionit për këtë muaj 8.3. Mesatarja e gjithë vitit është 6.5. Jemi shumë nën të tjerët në rajon, cilët janë me dy shifra dhe disa prej tyre janë drejt 20%-it, që është vërtet tepër. Rama tregoi se tre prodhuesve privat të energjisë elektrike, qeveria do t'ju marrë një pjesë të fitimit që po gjenerojnë tani dhe do t'a kalojnë në buxhet të shtetit. Ndërkohë në bastionin e të djathtës nuk munguan thirrjet kundër qeverisjes së tanishme socialiste. Ha, mos e mezi po e prisha një gjithë bërtiste Rama i ka ne nga ferrat. Se thash si s'po bërtet njëri do marrim sysh kot në kot këtu mes kamzës tash ishpëtum. Do hapim me klasat veçanta këtu për këta të pashkollët me dy gishta që bërtasin rrugëve. Me zonjave që lavdëruan kryebashkiakun Rakip Suli, nuk munguan dhe ato që kishin ankesa për largësinë e shkollave nga vendbanimet. A keni shkolla ju dhe nëna që të bëjnë një rrugë 2 kilometra në ditë me një çantë 14 kg në shpinë dhe të shkojnë të shkollat jematan? Unë jam një nën dhe shumë nëna të tjera. Tani. Ku është transporti? Situata të tilla, se po mos kishte unë s'do isha këtu jer si fillim. Po nga që ka jam unë këtu. Se s'ka kush i bën tjetër. Nuk e di. E para, e dyta, 22, 23 ta shohim se sipas agjendës që kam unë, do t'i caktojmë datën, më ke këtu në takim. Këtu do vëj edhe kravatën, tak. Atje dhe ky duhet të jetë aty me këto kompaninë, me skrapin, atë të fillojmë punën. Dakor? Ti nuk më beson. Po mund ke këtu. Unë kam halë sa ta them, po e thashe mbaj fjallën. Sinjalet për i konfirmimin e Rakip Sulit në 14 maj nuk munguan. Pra shumë faleminderit se do na merrim sysh të Rakipin edhe s'kemi ku gjejmë një më të mirë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.